Përshëndetje të nderuar shikues, po takomi në edicionin informativ të orës 15. Në Prokurorinë Speciale të Kosovës ka përfunduar intervistimi i antarit të lëvizjes vetëvendosjes Sami Kurteshi lidhur me deklaratat e tij për Astrid Deharin. Intervistimi i tij lidhur me deklaratat e bëra në konferencën për media me rastin e pensionimit të Afrim Shefiut i ngarkuar me rastin e Astrid Deharit. Postierash në konferencën publike të para një jave, pikërisht para këtij institucioni, Kurteshi kishte përmendur edhe ish-presidentin Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentarin Kadri Veseli si dy emra që prokuroria do duhej të intervistonte. Ndjekim një deklaratë të Kurteshit të dhënë pas përfundimit të intervistimit. Ka të bëj me implikimin dhe me urdhrat të dhëna nga maja shtetit për institucionet e drejtësisë edhe të sigurisë në Republikën e Kosovës. Thelbi i pyetjeve dhe i çështjes ka qenë ai sot. Domethënë, edhe unë jam përgjigjur në të gjitha pyetjet, domethënë që i kanë pasur për intervistën, natyrisht që unë kam deklaruar që qëndroj pranë çdo fjale dhe fjalie të shkruar në komunikatën e shpërndarë ditë për media, edhe pranë çdo fjale që kam deklaruar në konferencën për media, edhe sot ato që kam deklaruar aty po e deklaroj. Unë jam i bindur dhe ka shumë fakte, jashtëzakonisht shumë fakte të cilat unë i dhash në prokurori, se implikimi i funksionarëve të majës së shtetit bashkë me institucionet e varëse të sigurisë dhe drejtësisë është i dukshëm nga gjitha dëshmitë, provat, dokumentet, deklaratat që deri sot janë në dorë të publikut edhe në dorë të institucioneve. Për dyshime tjera ato të keq përdorimit me rezerva shtetërore në këtë institucion, ishte intervistuar edhe ministrja e tregtisë Rozeta Ajdari. Ajo sot ka nënshkruar marrëveshjet për skemën e granteve për certifikimin e produkteve dhe atë iniciativës për fuqizim digital, përmes të cilave përfitojnë 39 ndërmarrje, ndërsa planifikohet të përfitojnë edhe 90 të tjera në të ardhmen. Përfituese në fushën e certifikimit produkteve në kuadër të 7 sektorëve të strategjisë për zhvillim industrial dhe mbështetjet e biznesit synojnë të kontribuojnë në rritjen e prodhimit të përpunimit, përmirësimin e bilancit tregtar nëpërmjet eksporteve më të larta ose pjesëmarrje më të madhe të produkteve vendore në tregun e mbrëmshëm, e cila rrjedhimisht ndikon në përmirësim të bilancit tregtar, qoftë përmes rritjes së eksporteve ose përmes zëvendësimit të importeve me produkte vendore. Përmes skemës së certifikimit të produkteve kanë përfituar 6 ndërmarrje me të cilat do të nënshkruajnë marrëveshje sot, derisa në fazën e dytë që planifikojnë, plansojnë së shpejti, planifikojnë përkrovim edhe 20 ndërmarrje prafërsisht. Keq përdorimet në Minti ka përmendur edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, i cili përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka drejtuar kritika ka kryeministri Albin Kurti, qeveria që ai e drejton dhe partinë lëvizja vetëvendosje. Ai tha se për kryeministrin Albin Kurti vlen shprehja popullore, të vret natën e të vajton ditën. Kur flet Kurti për korrupsionin, sikur edhe për shumë tema tjera, vjen një shprehje, ajo fjala popullore, të vret natën e të vajton ditën. Që nga ardhja në pushtet Kurti dhe vetëvendosja me mashtrime dhe në formën më tinzare në mënyrë sistematike dhe tek resorët më të ndjeshëm vodhën popullin e Kosovës, shkroi Haradinaj. Me Ridin vodhën bukën e Kosovës atëherë kur kishte frikë botërore nga kriza e bukës. Me Nagipin vodhën rrymën në kohën kur në bursa çmimi kishte arritur majat e papara. Popullit ja dyfishuan çmimin e Nagipin e Martinin që ndërmjetësoi në shitjen në rrymën serbe ende i mbrojnë dhe i mbajnë si heroin. Mbi 280 milion euro para të popullit i larguan nga konkurenca dhe ligji dhe me partner në krimi përdorën si me qenë plaqkë gjahu, shtoi ai. Haradinaj tha se shpejt do të vi dita kur lufta e një mend kundër korrupsionit do të filloj. Atëherë ai tha se do qihet se Kurti dhe lëvizja vetëvendosje janë kriminalët më të mëdhenj të këtij vendi.
Nga Prishtina, akuza e kërkesë për hetim kanë shprehur nga Partia Demokratike e Kosovës. Sekretarja përgjithshme e këtij subjekti politik Vlora Qitaku ka thënë se qeveria Kurti ka më shumë akt akuza ndaj zyrtarëve të saj sesa punë të cilat mund të numërohen në të mirë të qytetarëve. Konkret, për të cilin ai ishte arrestuar në prill të vitit 2023, përfshin dy kontrata një burimore në vlerë prej 3.5 milion euro. Me gjitha të kjo nuk është e tëra. Arestimi i Krasniqit është maja e një icebergu, i cili i ka rënjët thell tek eksponent të rëndësishëm të këti pushteti, i cili sot po i ngjason një mafie energjetike. Mos të harojmë, në periudën kur kjo qeveri ja shtrejntoj energjin elektrike 100% qytetarëve tanë, janë dy meqte mirë të Kryeministrit Kurti, të cilët erdhen në pozita udhëhecse për mes favorizimeve të lëvizjes vetëvendosje, Nagip Krasniqi dhe Martin Berishaj, si të dyshuar kryesor në një skandal të pastër rajonal të korrupsionit masiv me tregtim të energjisë. Me gjitha të, ndaj këti pushteti, i cili ka pasur më shumë akt akuza ndaj zyrtarëve të vetë, se sa punë të cilat mund të numrohen në të mirën e qytetarëve, keqpërdorimet nuk përfundojnë këtu. Partitë politike, PDK e LDK kanë përfaqësuesit e tyre në një ngjarje të madhe në Amerikë atje ku po qëndron edhe kryeministri Albin Kurti. Është kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku, i cili ka njoftuar se ai ka pasur ftesë nga NDI për pjesëmarrjen në Konventën e Demokratëve në Chicago, por ka deleguar profesorin Alush Gashi. Ai ka bërë me dije se Gashi do qëndroj për 4 ditët e punimeve të konventës ku pritet të konfirmohet Kamala Harris si kandidate për presidenti. Tuti Abdigjiku tha se LDK angazhohet për marrëdhënie të mira me të dy partitë mëdha amerikane si faktore kontributdhënës historik në kauzën tonë për liri, pavarësi e demokraci. Mbi të gjitha, me rrugëtimin e ngushtë me aleatët tanë identitar, shëbat drejt realizimit të qëllimeve tona kombëtare, ka shkruar Abdigjiku. Në objektin e komunës së Mitrovicës së Veriut janë larguar rrethojat për rreth këtij institucioni, njoftimin e ka bërë vetë kryetari i kësaj komune Erden Atiç. Pas vlerësimit profesional se situata e sigurisë në Mitrovicën e Veriut është përmirësuar dukshëm, me kërkesën time sot janë larguar grila që rrethojnë objektin e komunës së Mitrovicës së Veriut. Nuk duhet dhe nuk do të ketë barriera mes atyre që ju shërbejnë qytetarëve dhe vetë qytetarëve. Do të vazhdojmë që çdo ditë më shumë të ju shërbejmë qytetarëve me përkushtim e pa dallim, shkroi Atiç në Facebook. Në këtë komunë ka qëndruar ministra e drejtësisë Albulena Agjiu dhe kolegu i saj në qeveri Xhelal Sveçla, por derisa ata po qëndronin në një kafeteri atje, ndodhi një incident. Politikani serb Aleksandar Arsenijević ju fshkleu e më pas u arrestua nga policia e Kosovës. Thank you.
Ndrojmë temë, një person ka vdekur dhe një tjetër ka pësuar lëndime trupore në një aksident komunikacioni që ka ndodhur në rrugën mes fshatrave Uglar dhe Preus të Greqenicës. Në aksidentin që ka ndodhur para mesditës TSH-s janë përfshirë dy automjete, ka deklaruar Flora Ameti, zëdhënëse e policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës. Në këtë aksident kanë qenë të përfshira dy automjete në lëvizje. Si pasojë e aksidentit, lëndime trupore kanë pësuar dy persona, njëri prej të cilëve nuk ka arritur të përballojë plagëve dhe i njëjti ka ndërruar jetë. Vdekjen e tij ka konstatuar ekipi mjekësor në spitalin e Greqenicës, ka thënë ajo. Aktualisht policia ka nisë një hetim për zbardhjen e rrethanave që kanë çuar deri tek ky aksident trafiku. Pas këtij aksidenti në 24 orët e fundit në vendin tonë ka ndodhur 53 aksidente me dëme materiale, si dhe u shqiptuan 2465 gjoba trafiku. Prokuroria themelore në Prizren ka ngritur akt akuzë kundër të pandehurit SHG, i cili gjendet në paraburgim për shkak të dyshimit të bazuar mirë se i njëjti ka kryer veprën penale, blerja, posedimi, shpërndarja dhe shitja pa autorizuar e narkotikëve, substancave psikotropike dhe analoge. Në njoftim për media bëhet e ditur se sipas akt akuzës i pandehurit SHG më 2 korrik të këtij viti në ora 17:35 në pikë kalimin kufitar të Vërmicës pa autorizim transporton substanca apo preparate, të cilat janë shpallur me lirë si narkotik, në atë mënyrë që pasi policia kufitare kishte ndaluar automjetin e markës Audi A8, të cilin ishte duke drejtuar vëllau i të pandehurit AG, gjatë kontrollit të automjetit saksisht në ulsen e pasme të tij, policia ka gjetur një çelse plastike me ngjyrë të verdhë me substancë narkotike të llojit marijuan në peshë të përgjithshme prej 300 gram, të cilën substancë kishte blerë pandehuri në Shëngjin në shumën prej 500 eurove me qëllim që të njëjtën ta vënë në qarkullim për shitje brenda territorit të Kosovës. Tutje thuhet se prokurori që është jashtë me rastin e ngritjes së akt akuzës i ka propozuar gjykatës që pas mbajtjes së shqyrtimit gjyqësor, administrimit të provave dhe vlerësimit të tyre, i pandehuri i lartëcekur për veprën penale për të cilën akuzohet të shpallet fajtor dhe të dënohet sipas ligjit. Një 39 vjeçar është arrestuar pasi me një gjyp plastike po nxirrte derivate nga një ekskavator. Policia njofton se arrestimi ka ndodhur rreth orës 21 dhe i dyshuari është dërguar në qendrën e mbajtjes. Mbrëm rreth orës 21 nga zyrtar policor të stacionit në Fushë Kosovë është arrestuar në flagrancë një person për veprën vjedhje. Personi i dyshuar është arrestuar nga policia derisa me një gjyp plastike po nxirrte derivate nga një ekskavator. Personi arrestuar KH mashkull 39 vjeç pas përfundimit të procedurave të nevojshme policore me vendim të prokurorit është dërguar në qendrën e mbajtjes thotë në njoftimin e policisë. Do zhvillohemi të orës 15:00. Faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim.